Qytetarët shqiptar dhe e bizneset do të faturohen afrofe. frofe, vendimi të botuar në fletorën zyrtare dhe do të jetë në fuqi përsa koz gjatë pandemia e COVID-19. Ky vendim është justifikuar për shkak të situatës së kryuar nga koronavirusi, pasi punojësit e oshe e se kanë të pamundur që të bëjnë ledzimin e matësave në teren, ndërko për të vendosur shumën që do të paguajnë abonentët, do të merre si periudhë reference vlera e të njëjtit muaji të një viti më parë. Nga kjo mënyrë faturimi do të përjashtohen klientët që kanë faturim 0 kWh në 3 muajt e fundit, kanë ankesë për mbi faturim të energjisë elektrike për muajt për të cilët do të përdoret referenca, kanë bërë ose do të bëjnë kërkesë për pezullim apo mbyllje të kontratave të energjisë elektrike. Të gjithë klientët e kategorisë jo familjare ose bizneset të cilës si pas përcaktimeve të akteve normative që lidhen me COVID-19 rezultojnë të pezulluara për të ushtruar aktivitetin, si pas publikimeve të drejtorisë të tatimeve apo organeve të tjera të evidentuara nga aktet normative, do të faturohen për muaj në mars 2020 vetëm për një periud 15 ditore, ndërsa për muajt në vijim do të faturohen në bazë të ditëve që do të rezultojnë me aktivitet. Nuk do të ndryshoj mënyra e faturimit për klientët me matja online, po ashtu faturimi i konsumit të ambienteve të përbashkëta do të vazhdoj të jeti njëjt për të gjithë kategorit e klientëve që u ofrohet kë shërbim, ndërsa ata abonent me matës të dëmtuar gjatë periudës djetor 2019 shkur 2020, ere përcakton se tarifimi do të vazhdoj me vlerë referuese si pas këti vendimi deri në rikthimin e plot të aktiviteteve. Në ato familia po biznese në të cilat nuk do të ledzojt matës i energjisë konsumuar për shkak të pandemisë, dhe do të faturohen me të njëjtën shumë sa i njëjti muaj një viti para ardhës, kjo shumë do të kompesohet në muajt në vijim.